Mirë se erdhët në Rock and Roll Rollica. Ne do të fillojmë këtë puntat me një gjë shumë të bukur që ka ndodhur në botën e rockut dhe fal zotit është bota e rockut e cila I po I çon çik kufit e dashurisë që mund të kenë fansat për një grup në nivele ekstreme fare. Unë ju kam thënë para gati 9 muajsh, mendoj nga nëndori 2014-s, se ishte një djalë nga Cezena I cili po mblidhte, po bënte një mbledhje instrumentistash të cilët do të luanin të gjithë së bashku për të thritur, do me qëllim që të thrisnin Foo Fighters që të luanin në në Cezena, domethënë në Itali. Kjo kishte pasur pak pasqen pak e vështirë sepse më kujtohet që Dave Grohl-i nuk pranonte që të luante nëse u mblidhshin gjithmonë njerëz në njëra e tjetra. Puna është se nuk kishte ndodhur ndonjëherë, kësaj radhe ndodhi dhe gati 1000 instrumentista të drejtuar nga një nga një drejtues orkestre, si thon profesionist, kanë luajtur në një fush shumë të madhe këngën Learn to Fly nga Foo Fighters, që ne do ta kalojmë këtu në Rock and Roll Rollica and you can check it out. Ndërkohë që sapo pam një super mega këngë dhe dëgjuam një super mega këngë nga grupi Foo Fighters, Learn to Fly, dua t'ju them që shifset në çfarë niveli ka shkuar dashuria për një grup rocku dhe janë vetë rockerët që po e shtrojnë këtë rrugë dhe jo grupet e tjera apo grupet pop apo new wave që mund t'jenë. Sidoqoftë, ne do të ecim përpara gjithmonë duke ndënjur në California dhe po flas për grupin të cilët mund të quhen baballarët e new punkut, e punkut të ri. Po flas për grupin Offspring dhe këngën Self Esteem që ka qenë më suksesshme e tyre deri në 2015-ën. Sepse gjatë kësaj 2015-e ata janë duke punuar, ka gati një vit e gjysë që po punojnë për albumin e tyre të ri dhe në janar të këtij viti kanë lëshuar edhe dy single, siç mund të quhen, apo këngë të shkëputura nga ky album hipotetik që shpresojnë të dalë në 2016-ën. Është një proces shumë I vështirë, thon pjesëtarët e grupit Offspring, pasi nuk janë duke ndjekur të njëjtat rrugë krimtarie, domethënë nuk janë duke u futur në studio të kyçen për një vit dhe të nxjerrin një album, por janë duke krijuar këngë vetëm kur ndihen të inspiruar. Vet Dexter Holland jep këto lajme për botën dhe fansat e Offspringve që ne këtu në Rock and Roll do t'i kalojmë me Self Esteem, you can check it out. Ndërkohë që sapo ndoqëm që Offspring me këngën e cila ka karakterizuar, si e thon, rinin e çunave që mund të jenë nga 30 deri 40 vjeç, me këngën Self Esteem, ne do të ecim sërish përpara me një tjetër grup I cili pikërisht në këtë periudhë, do më duket me 26-27 korrik të vitit 1996, 96 Sublime shpërthejnë me albumin e tyre që quhet siç kanë emrin Sublime dhe kënga që ka arritur gjithmajt e klasifikimeve amerikane dhe Billboardin Mainstream Rock që ka qenë në numër 1-sh, kënga e cila quhet Santeria. Mund të themi se ky ka qenë një grup I cili ka qenë sinqerisht shumë I pafat, sepse pikërisht në momentin ku ato arritën maksimumin e suksesit, 2 muaj para se të dilte ky album nga grupi Sublime, pati humbjen e jetës së këngëtarit Noel, se si e kam një emrin, I cili vdiq me një overdose dhe abuzimi I tij me heroinë, kishte arritur maja shumë të larta, saqë 2 muaj para se të dilte albumi ai vdiq. Bën humbi jetën. Dhe gjëja më e çuditshme është se vetë, si thon vejusha e tij flet për burrin e saj, I cili nuk e meritonte që të vdiste në atë moshë, se ka vdekur gati 24-25 vjeç, dhe sepse ai ishte e rëndësishme që ta shijonte atë sukses që nëpërmjet atij albumi arriti që të nxjerrte pjesë nga vetja e tij. Aq shumë pjesë nga vetja e tij, do të ishte sikur ishte një zgjatim I identitetit dhe I karakterit të këtij këngëtari, sa që kur i humbi qeni që u quhte Low Bu, se si e kishte emrin qeni i këngëtarit të grupit Sublime, ai ndënjë për një javë duke qarë në atë divanin e tij dhe mbasi erdhi qeni, ai i mori dhe bëri një cover të këngës së Lesit, duke ja dedikuar qenit të tij. Imagjino se sa brenda ishte dhe sa sensibël si njeri
ky këngëtar. Kështu që këtu në Rock and Rollik do kalojmë një ndër hitet e tyre më të mëdha që I katapultoi në suksesin botëror me këngën Century and Check It Out the Sublime. Mirëse erdhët sërish tu në Rock and Rollica, është hera dytë që I them mirëse erdhët, po edhe kam edhe një mundësi tjetër për t'ju thënë mirëse erdhët, dhe do t'ju them mirëse erdhët me një këngë, e cila vjen nga grupi The Darkness, e cila quhet Barbarians. Grupi The Darkness, kohët e fundit është rikthyer në treg, ndoshta janë pastruar nga abuzimet që kanë pasur me substancat narkotike, dhe falë zotit, ato janë duke nxjerrë një album të ri, album të cilin ne do ta prezantojmë nëpërmjet këngës Barbarians. Kohët e fundit ish bateristi I tyre ka lënë grupin sepse nuk ishte më në gjendje që t'i ndiqte nga ana mendore, sepse kishte pas disa probleme. Ato vazhdojnë të jenë shok me bateristin e tyre, por ai nuk mund të jetë më pjesë e The Darkness për sa I përket krijimtarisë dhe për sa I përket pjesës së që më quhet live-eve. Kështu që kanë marrë një gocë e cila është tej masë e mirë, ndoshta në këtë video nuk do duket, por së shpejti do t'i japim videon më të fundit të grupit The Darkness, I cili kohët e fundit ka një gjë shumë të bukur, është duke futur edhe instrumenta me tela, siç janë apo harçi, si violina, viola dhe instrumenta të lashtë të kulturës angleze nga ato vinë. Kështu që këtu në Rock and Rollica do të kalojmë këngën e cila quhet Barbarians nga grupi The Darkness. Check it out! O, sa qepesh të rrotullohesh në këtë moment, sepse në momentin që ti fokusohesh ke kamera, ke harruar se për çfarë do të flasësh. Por kësaj radhe jo nuk mund të harroj se për çfarë do të flas, sepse grupi I cili duhet të prezantoj tani është grupi Static X dhe I'm Stupid është një ndër këngët e mia super të preferuara. Siç u kam thënë në dorë të vitit 2014, Way Static, këngëtari dhe fondatori I grupit Static X, vdiq nga një mix drogësh, të cilat I ishin dhënë rekomanduar drogësh. Amerikanët I thonë droga, po mund të themi ilaçe, të cilat ishin rekomanduar nëpërmjet një recete nga doktori, por gjëja që nuk ishte rekomanduar doktori ishte që ta pinte ti kalonte ilaçet me alkool, gjë që krijoi një shpërthim brenda zemrës së tij, e cila ndaloi përgjithmonë. Ndaloi përgjithmonë, por nuk ndaloi dashuria e gruas së tij, Tara Reid, që në profesionin e saj është një pornostare, e cila kohët e fundit në të gjithë krahun e saj ka bërë një tatuazh nga këtu deri këtu me të gjithë, si thon, fytyrën dhe imazhin që Wayne Static ka lënë në këtë botë. Kështu që këtu I'm With Stupid në Rock and Roll ka nga grupi Static X and you can check it out. Situation sono qui aspetterò. Mirëse erdhët sërish në Rock and Roll, ka është hera tretë që them mirëse erdhët, kështu që nuk kam mirëse erdhët, nëse jeni, nëse nuk jeni, pushimet të mbara. Sidoqoftë, kënga që kam zgjedhur t'ju kaloj në këtë moment është sepse isha duke kërkuar pak në internet për jetën e zotit Mick Jagger, pasi sapo ka mbushur 72 vjeç, më datë 26 korrik të vitit 1942 ka lindur, kështu që I bi 73, jo, I 43-shit ka lindur. Kështu që 72 vjeç, 26 korrik. Ai gjatë 7 vjetorit të tij kishte bërë një gjë shumë bukur në një ndër pubet apo lokalet më të mëdhaja të Londrës, e kishte prenotuar dhe kishte tritur gjithë Rolling Stones-at dhe gjithë shokët e tij, por nuk kishte tritur Keith Richards. Kush e di, ishin duke u zier sërish Love Hate Love midis Keith Richards dhe Mick Jaggerit. Jo vetëm kaq, Mick Jagger është një super këngëtar I cili gjatë një live-i arrin që të heci nëpër skenë për 12 milje, që I bi gati 18 kilometra, dhe për të pasur këtë performancë në skenë, ai çfarë bën? Ai bën 20 kilometra vrapt çdo ditë. Ai bën not, bën pilates, bën yoga dhe merr dhe kërcime, dhe merr leksione kërcimi. Jo vetëm kaq, por Mick Jagger në bankën e tij ka 260 milion dollar për atyre që mund t'i interesojë. Se çfarë do të thotë të jesh një këngëtar I Rolling Stones-eve dhe këtu ne do ta kalojmë. Për fat nuk mund të kalojmë një super bashkëpunim që ka pasur me Lady Gaga me këngën Give Me Shelter, por do të kalojmë këngën origjinale të Rolling Stones Give Me Shelter and you can check it out.
Dhe tani erdhëm në zonën ku këto tre këngë kam vendosur që t'i ndaj me ju në mënyrë akustike ose me tingullin akustik. Po flas për një ndër live-et akustike më të bukur apo unplugged siç quhen në gjuhën teknike të Alice in Chains dhe kënga që kam zgjedhur është një ndër më të preferuara të mia, e cila quhet Sludge Factory. Por kjo është një këngë e cila do të shoqëroj një zbulim I cili ka ndodhur në Universitetin e Ohio's dhe të Austin, të cilët këto dy universitete kanë bashkëpunuar, kanë intervistuar 377 njerëz, të cilët kanë qenë pjesë e viteve 80-90, kanë qenë pjesë e fanatikësave, siç mund quhet, e fansave të metalit. Këto njerëz, këto 377 njerëz, që mund të ishin fansa adoleshent, mund të ishin fansa të çmendur të metalit apo ku dëgjojnë grupe të tjerë adoleshentësh, gjimnazi apo shkolle pak më të ulët sesa gjimnazi 8 vjeçare, kanë dëshmuar se fëmijëria e tyre apo adoleshenca e tyre ka qenë më e lumtur. Dhe nga ana tjetër, vetë shkencëtarët kanë parë se këto njerëz, të cilët kanë dëgjuar metal, që kanë bërë headbanging gjithkohës dhe që kanë dëgjuar këto kitarat e qiera, kanë arritur një stat social gati baraz dhe shumë herë, dhe disa herë gati shumë më lart se sa ato të rinj, të cilët në vitet 80-90 një gjëshin pop apo new wave, që mund quhet, dhe përsa I përket edhe kontos bankare, këto janë më të pasur. Sepse, si thonë shkencëtarët, thonë që nëpërmjet metalit, nëpërmjet kësaj muzike, ato kanë forcuar identitetin e tyre dhe duke jetuar një jetë shumë më të mirë apo një adoleshencë më të mirë, kanë arritur që t'i bëjnë ballë më mirë jetës dhe për të pasur dhe duke pasur këtë identitet shumë të fortë. Kështu që Sludge Factory do ta përshëndes këtë shpresë për gjithë metalarët, kështu që dëgjoni metal sepse do bëni më të fortë një jetë kur të rriteni dhe kënga quhet Sludge Factory nga Alice in Chains and you can check it out. Dhe në tingujt e Red Hot Chili Peppers, unë kam qef që të ndaj me ju një tjetër version akustik të grupit Seether, të cilët kanë performuar këngën The Truth, e cila është tej mase e bukur dhe tej mase e ëmbël, edhe e ripropozuar në versionin Unplugged. Kënga quhet The Truth, e vërteta, dhe ju mora tekstin po ja përkthej sepse ka disa fjalë shumë të bukura nga pamja e identitetit. The Truth, e vërteta. Nëse t'jap të vërtetën, a do të mbaj gjallë? Megjithse jam afër gabimit, nuk jam larg të drejtës. Jam I bindur në thellësi se diçka nuk shkon mirë me mua. I bindur në thellësi se ti je shumë më shumë se sa unë. Nuk ka gjë që mund thuash që mund ta rikuperoj një gënjeshtër. Por unë po mundohem t'i mbaj qëllimet e mia të fshehura. Dhe tani jam I privuar nga ndërgjegja dhe diçka duhet ta jap. I privuar nga ndërgjegja dhe e gjithë kjo më përket mua. Jam I shkelur sërisht, I përkas atyre. Jam I shkelur sërisht, I dështuar me ty. Jam më I dobët tani, shoku im, I përkas atyre. I shkelur sërisht, kam dështuar me ty. Këtu në Rock and Rollica, kënga The Truth, e vërteta nga Seether, and you can check it out. Step outside, but not... Mirëse erdhët sërish në Rock and Rollica e thash, por duhet ju them edhe natën e mirë, dhe natën e mirë duhet ju jap me një këngë e cila, si që thash më përpara, do tjetë në versionin akustik. Falë zotit, ky grup, Red Hot Chili Peppers, e ka bërë akustike këtë këngë, qysh në konceptimin e tyre, dhe është një këngë e cila mbyll albumin e tyre të shtatë, si që është Californication. Road Tripping, kjo këngë, është një këngë e cila është bazuar tek marrëdhëniet që kanë pasur Red Hot Chili Peppers, kur në momentin që Jack Frusciante u kthye në grup, ato I hypën makinave dhe shkuan në Big Sur për të bërë surf. Jo vetëm kaq, por një diçka e bukur që mendoj se gjithë evropianët duhet të jenë të privilegjuar, është se videoklipi që ju do të shihni këtu dhe që mendoj e keni parë edhe para se sa t'ua prezantonin këtu në Rock and Rollica, është një videoklip I cili nuk do gjendet në Amerikë, nuk është prodhuar për Amerikën, por totalisht për pjesën e Europës. Unë I them natën e mirë pushime të mbara me Road Tripping nga Red Hot Chili Peppers and check it out forever.